lidhja me Allahun. Ndër detyrat tona, pasi të njohim Allahun, është lidhja me të dhe dashuria për atë për hir të mirësive që na ka dhuruar. Nëse dikush do të ndhuronte një aparat fotografik, nuk do të harronim kollaj këtë veprim. Allahu na ka dhuruar dy aparate që janë dy sy tan të mrekullueshëm, të cilët gjatë gjithë jetës tonë fotografojnë nga afër, nga larg, majtas, djathtas e tjerë. Aparati i lehtë, i vogël, i bukur dhe i vendosur në një vend të përshtatshëm që të ruhet sa më mirë. Qepallat, shërpikët dhe vetullat mbrojnë atë nga pluhurat, dherat, futja e objekteve dhe drita e fortë. Ky aparat i vogël dhe i mban gjallë kontaktet me botën që na rrethon dhe ne me ta shikojmë mrekullit më të bukura të botës. Ky aparat është lidhës midis nesh dhe shkencëtarve. Duke studiuar librat e tyre, ne krijojmë një lidhje mes njëri tjetrit. Ai e ruan shpirtin nga rreziqet që i kanosen, na shton dijen nëse studiojmë dhe me të na bën të njohim çdo gjë përreth. Çdo ditë fotografon mira foto dhe nuk lodhet kurrë. Nëse do të mendonim pak për mrekullitë dhe mirësitë që Allahu na ka dhuruar, do të na shtohej dashuria për Krijuesin. Kjo dashuri është lidhja jonë e parë me Allahun. Një lidhje tjetër është falënderimi i Allahut. Nëse të dhuruarit e një aparati do të kërkonte falënderime sa herë dhe sa shumë falënderime do të kërkoni dy sytë tanë të mrekullueshëm, ata kërkojnë falënderim të përjetshëm. Çfarë është falënderimi i Allahut? Falënderimi i Allahut është që të kujdesemi për çfarë na ka dhuruar ai, pra të kujdesemi për pastërtinë e syve dhe të mos përdorim ujë të ndotur për t'i larë ato. Mos të studiojmë me stomak të mbushur plot, mos t'i dëmtojmë duke studiuar në një dritë të pamjaftueshme. Të mos bëjmë mëkate me sytë tanë dhe të mos trembim kënd me ta. Shikimi i butë dhe me dashuri ndaj prindërve është adhurim. Shikimi i Kuranit dhe i Qabes është adhurim. Shikimi i dietarve e i udhëheqësve të fesë është adhurim. Të shikosh robët e mirë të Allahut është adhurim. Të thuash falënderimi i përket Allahut është adhurim gojor, por falënderimi më i mirë është namazi. Allahu në Kuran thotë: "Pra, le ta adhurojmë Zotin e kësaj shtëpie, i cili ushqen pasurisë dhe i siguron prej çdo frike." Allahu që është furnizues e shpresë dhënës, duhet adhuruar. Namazi ka qenë i pranishëm te të gjithë fetë qiellore. Profeti i nderuar sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Te një fe që nuk ekziston namazi, nuk ka mirësi. Në të vërtetë, nëse nuk ekziston namazi, të mirat e tjera nuk zgjidhin punë." Është si funksioni i gjilpërës për perin. Nëse nuk është gjilpëra, peri nuk qep asgjë. Nëse polici rrugor e shikon një automjet që e nget një shofer pa patent, ai e gjobit atë, edhe pse ai ka diploma të ndryshmet universitetesh. Le të flasim çdo ditë disa minuta me Zotin ton. Vërtet, përse flasim me të gjithë miqtë tan, por me Allahun nuk flasim. Ne e duam Allahun dhe çdo kush që e do dikë, flet me të. Allahu i ka udhëzuar njerëzit që të kthehen nga kibla me trup e rroba të pastra, me zemër të dlirë e me një jetë të sinqertë dhe ta falin namazin me një gjuhë. Ashtu si kurse në aeroporte, lajmërimet vihen në gjuhën angleze, po ashtu dhe namazi duhet patjetër të falet në gjuhën arabe. Po, gjuha e vetme tregon një shmërinë Allahut. Është e vërtetë se namazi ka më shumë vlera kur falet me xhamat në kohën e duhur dhe në vende të shenjta, si xhamia, me kusht që të lutemi për të varfërit, nevojtarët, të sëmurët e tjerë. Ai që fal namazin është i kapur fort pas litarit dhe duart i ka të vendosura në duart e Allahut. Kush kapet fort pas litarit dhe duart i ka vendosur në duart e Allahut, kur nuk humbet, por del fitimtar si gjithmonë. Kurani thotë: "Kërkoni ndihmë me durim dhe namaz." Sa herë që profeti i nderuar, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, dhe imamët gjendeshin në vështirësi, ata mbështeteshin tek Allahu dhe falnin namaz. Namazi është aq i rëndësishëm sa Imam Hyseini, paqja qoftë mbi të, në mesditën e Ashuras, edhe pse po sulmohej me shigjeta e shtiza, nuk e la pa falur namazin, dhe veçanta është se e fali atë në kohë dhe me xhamatin.